Përshëndetje, ja ku takuam përsëri për të zhvilluar një njësi mësimore. Njësia mësimore për ditën e sotme ka të bëjë me familjen e gjuhëve indo-evropiane, pra me gjuhën shqipe, ku vendit e cilën nxen gjuhën shqipe në këtë familje. Kjo njësi mësimore pra zhvillohet sipas plan programit mësimor për vitin e dytë të shkollës së mesme. Pra, në këtë orë do të flasim për familjen e gjuhëve indo-evropiane, pra gjuhën shqipe. Familja indo-evropiane përbëhet nga gjuhë me lidhje më të afërta, të cilat formojnë grupe gjuhësh, siç janë grupi slav, grupi gjerman, grupi roman, grupi iranian dhe grupi indian. Por, edhe gjuhët që nuk kanë formuar grupe si shqipja, greqishtja, armenishtja, etj. Gjuha shqipe përbën një degë të veçantë të familjes indo-evropiane. Pra ajo nuk ka lidhje të ngushta me gjuhët motra dhe as lidhje me mësie me ndonjë prej gjuhëve të kësaj familje. Domethënë, nuk degëzohet në gjuhë të tjera. Në zanoret, ajo ofron me gjuhët indo-evropiane veriore, në bashkëtingëlloret ka tipare të ngjashme, edhe me gjuhët indo-evropiane lindore, edhe me gjuhët indo-evropiane perëndimore, kurse pra në morfologji ka pika të përbashkëta me gjuhët romane, bija të latinishtes dhe me gjuhët gjermanike. Pra, shqipja është dega më e vjetër e trungut të familjes së gjuhëve indo-evropiane, pra si e tillë ajo nuk është degëzuar me tutje, por ka mbetur si gjuhë e parë dhe e vetmuar. Gjuhëtarët kanë vënë në dukje se shqipja ka lidhje më të ngushta me gjuhët të largëta si gjermanishtja, gjuhët kelte dhe armenishten, sesa me greqishten dhe me latinishten. Nga gjuhët indo-evropiane, shqipja ka trashëguar një numër fjalësh bazë si emra, pra motër, vjehër, nuse, olk, ari, derë, than, dimër, ditë, natë, dorë, gardh, etj. Mbi emra, pra i bardh, i madh, i tepër, i vogël, i gjatë, i lashtë, etj. Për emra, mua, meje, ti, na, ne, ju, etj. Numëror, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, etj. Dhe folje, di, djeg, dua, ha, jap, kam, ledh, poth, shoh, etj. Gjuha shqipe, pra është një nga gjuhët më të vjetra të Ballkanit, me një histori mijëvjeçare. Gjatë këtyre mijëvjeçareve, me ndërtimin e emrit të bashkësisë që ka folur, edhe ajo e ka ndërruar disa herë emrin. Shqipja është bija e ilirishtes, gjuhës që flitin ilirët. Deri para pushtimit romak të Ilirisë, ilirishtja kishte pak huazime nga greqishtja dhe ndoshta edhe nga trakishtja. Sondimi shumë shekullor latin u shoqërua me ndikime të shumta në leksikun e ilirishtes, të cilat janë trashëguar edhe në shqipe, që ka rreth 1000 fjalë latine. Këto huazime ka një varg emra, vendësh e njerëzish që rrjedhin nga emrat të përgjithshëm, janë ndër provat kryesore nga fusha e gjuhës e prejardhjes së shqipjes nga ilirishtja. Të trija janë emrat e vendeve. Të tilla pra janë emra e vendeve: Bora, Mal në Maqedoni, Ulcinium, Dardania, Delmatia, Dimal,
mat, e tjerë. Emrat e përveçëm, Bardyllis, Dasius, e tjerë. Si dhe shumë emra të përveçëm, ilir, të trashëguara ndër shekujt të shqiptarët, si Lek, Gent, Agron, Pirro, Teut, e tjerë. Shteti Romak e ndau Ilirin në njësi administrative që nuk përputheshin me kufijt e bashkësive fisnore, gjë që ndikoi në shpërbërjen e fisëve ilire dhe në shkrirjen e tyre në një bashkësi etnike me të gjerë që u quajt Arben, Arber dhe vendi Arbëni, Arbëri. Me shfaqjen e arberve në skenën e historisë, ndryshon edhe emri i gjuhës, e cila tani thirret arberishte. Disa nga këto ndryshime ndodhen para ardhjes së slavëve në Ballkan, domethënë para shekullit 7. Emërtimet arber, arbëri dhe arberishte u ruajtën deri në fillim të shekullit 18. Nga fillimi i shekullit 18, gjuha filloi të quhej Shqipe, arbrit shqiptar dhe vendi Shqipëri. Sot fjalët arberesh e arberisht dëgjohen në kolonitë, pra brenda Shqipërisë, ruhen në pak vende vetëm emrat arbëri e arberesh. Arbëri për Laberin, malore, Arban afër Tiranës, Arbënesh i Krajës, udha e arbrit, e tjerë. Ndërsa këto kemi shfaqur periudha, popullin dhe vendin. Pra gjuha deri në shekullin 5 e erës së re, ilirishte, ndërsa populli u quajt Ilir, Epirot, Dardan, Macedon, Dalmat, ndërsa vendi u quajt Iliri, Epir, Dardani, Macedoni, Dalmaci. Shekulli 6 të shekulli 17, pra arberishte, ndërsa populli u quajt Arben, Arber, Arbënesh, Arberesh, ndërsa vendi u quajt Arbëni, Arbëri. Ndërsa nga shekulli 18, pra gjuha u quajt Shqipe, populli shqiptar, ndërsa vendi Shqipëri. Kjo ishte njësia mësimore për ditën e sotme, pra kufolme për familjen e gjuhëve indo-evropiane dhe vendet se zgjedh Shqipja në këtë familje. Ndërsa orën e ardhshme do të flasim për 2 gjuhësi. Deri atëherë, mirë takofshim.